Nale. Jenë kërkim apo zonë? Okej. E fëmija e ki borë, kështë plan? Miq e mi Kesha, po takohemi prap në emisionin e 93. Kemi shumë gjëra me thënë, të pa thëna mi komentu. Kjo javë në ka prodhu gjithë shka përveç njerëzillëk. Kena po njerëz të ushqy, kena po njerëz të vjedh, kena po njerëz që i smuat vish njëni Mos harani, jeni me emisionin ma të shikuar në vend, bashkë me Fadil Veselin dhe me ekipën tonë fantastike, duke njës nga Ademi, të Hadvija, të veçërre këqyri punë të tuja. Po shkojnë a drejt fundit të vitit, mos më bëngë dhe të lumë. Ajde në ta që u rrenë për me ishë në asfalt. Ta kalzoj një Barcelet. Dhe ta që një Barcelet të kalzoj. Ajde. Posha Istanbulit kish pas shumë fjallë për Gjemaj Lobrin. Gjemaj Lobria, publik i doshë. Ka qeni pleshnor shumë i njërë. Kish pas thonë për ta se kish pas dëgju që është një njeri dishëm. 100 lira ja dho kusht ma bjen Gjemaj Lobrin. Bëhet një farë islioti, i farë tubimi në Kosovë dhe vjen posha Istanbulit me i taku i lemon e vilajetit Kosovës. Edhe aty plët bura, një buri vogël, e jem të unë si krell, qështu. Qële o tha Gjemaj Lobria, tha, unë tha, kuku tha. 100 lira ta i kësha dhonë, da vishë mos më të po. Jetoni po do me thonë. E tash, se grima. Që shumë po të që të ka dalë 2 zonë, që po i plesh në këtë punë i ka që i dishëm, ta, qërë edhe ti posha Istanbulit, tha, në ma kesh bukurin, tha kesh perenin, ta se em ka maru. Në të mi kesh tesha, ta e kesh terzin. Që dënë burët meqo me më t'i nërejsh, maresa të më thirë mu. Që dënë një njerit ma, tha, pak ma në i rrugë, tha, është një kasap, tha, 2 metra, krytë sa i shene ke ka, që të vynë për të madhë. Unë e zbërdëm për Fadil. Kjo. Publikioni dashur mirë me emisionin 93, po shkojmë gati 2 vite me juve pa ndërprej borshi, pa hongër, pa pije, dini ju atë mohabet. Do me thonë, unë për shembull me pas jetonin shok edhe me pas shok të mirë, më kishë ushqy qështu sikur kë kinezin. Që ushqej? Unë të zhej, po produktet s'bajan zhej, shtë i të uze, unë ti pleme që nuk të dhonë me lukë. Ajde emisionin tjetër me lukë, më dhonë. Këbethirë dikosh. Djalli jam. Ajde, lejmë. E vesh, plakti lejmë rona. Në emision jam balë. Hajde, tungë të dua. Hajde, sina live, hajde. Më falë një publik i doshur, djallit s'kam qare pa e... Se këqyri, djallit, djemë të holë kitë këqyri. Jo vesh djallit, do më thonë edhe vajzës. Edhe vajzës, po djallit më thiri. Po këtë rast e thiri djallit. Jo, ideja është se qëri djemë të holkit. Na bi legjitat e levu, na pjallë qeli. Ma shumë s'pë mujna. Qëri djemë të holkit. Djallin e njeriut më të pasur të kines e ushqenjë të tjeret, e vërtete e videos virale. Që djalli holkit? Qërë. Ja ka pak uj vetë pe të zit, ka pak. Ata shëllë ujin e vëdin, ata boldo rizin pja jopin që rëshë. Marjetan. Pasha një Allah që më ka dhonë shpirtin, 2 janë të sosin. Ja nonën, kena shku për lesh. E tash? Qëre ti 2 durja ka folë zoti, me guj, me kejt. A i telefon rrit? A i telefon, kisha une po bëj filma, kisha une po bëj... E halë kjo t'i dho me lukë, pa t'ja ras lukën, dinka. Ja ras në kim, po mos jas ras. Ja s'ja, me bi. Kërdona, ja. Me gruna të folë, blerimi po dhëtë garanta të folë me grunë. Me grunë. Edhe një kësisht t'i dhonë.
Para me da vlerim tak që t'i këshëm pasti si shoqnije na adi që shto na me najt. O, veç ble ma horë që. Ky, a e nite shka tha, për budoll dhe krye malë që e kërë keni. Nëse dënë, tha unë me dona e këtë po. Ky menon që si ja marrë vesh në të mësilet. Shka ja marrë unë e vesh, unë m'pja marrë vesh të mësilet. Ata të dy shok të akurë për në bëja, ta kanë zedë një parcelit. Allah i lëta shrekia të pelin që t'ka pas Sovjet, ta tek që bedi që m'ka covë, da që për mbet, vëlloj ta vish me qelë gujë, ta me Ndërmaj Mamet. Dikush ushqehet, jeton e ilëshon të mësile në Suedia. Mëre, a Norvegjia e Suedia? Po që rëndësi ka. Pa Tesla e ka bëj pari, po do ishin të... Pa s'ka lidhe me vlerë Finlanda. E kom lexuar historinë e Teslës umdhime që e njëre. Pa- Hajde, shoh, kur thush ti tani që ma ja fjallën. Jo, ti shpëtaja fjallën e se ti ke folë sot, do më dhonë, e ke ti kalu të gjitha norma. E këna pas një ambasadore të Amerikës edhe kur bëjshëm gabime dit ke në Televizion dhe ke bëni mut. Ja. Mos e rllini punën. Mos e rllini punën. Se s'di me rodini, edhe ke mos e rllini punën. Edhe qëta është kishton një ditë Amerika mos e rllini punën. S'pa ima nejna Okej, s'po ina, nena. për politikë. Në Finland jetën se viç, aty deri se më kujtu se e di që këto vendet nordike janë në Finland, janë të testuar variantin e Teslës, ama tash se na pi mushëm këto telefonat për shembull e ofron Tyson, apo ke po? Të cilë sen? Taj kunxhi këso. Tash, qa është Tyson, se mu më Te Wi-Fi. Okej, se a ke po që të thënë Një njeri Tyson e shoku. Bem ka po njoni. Njoni, po. Unë zhege kam me ditë Kush a njoni? qaj njoni, se për çka po thua në rregull, për çaj njoni kush është. Është një farë kunxhi që jep Wi-Fi, e përmes Wi-Fi të transmeton strujen, rrymën në gjuhën shqipe. Edhe rryma mbushet, tako e da. Tash në shqip. Tash unë po tham, po dojnë me bë që prej banderit të shtëpia me të mund shtëpia me wireless. Lëshuemi si ilustrim. Me wireless të rrymes. Po, rrymën me wireless, që? Pi antenës, shpërndarja e energjisë elektrike, pa tela si në Wi-Fi. Shkon, aty, mës t'ja përmeni emnin e vënës, e gjenë e vënën në Wi-Fi, ca shpëritin e rrymës, ta ke lidhë. A? Po më dhe, u konë mirë pa del, po e zbën më përzim punë për njës, na qëta shë dosh me le. Me qëtë të trum. Edhe një dio. Aba me qëtë të trum. Pa, me edhe një dio. Para me ndo t'i shakonë në qëta shkëshama 6 vjetë, ama me qëtë trum. Punë që zbat. Së zbat, Je ka lyp kërkesa, sikur qaj sabija jati kinezit më të shqy. Zbat. Këthej vlerim edhe njerë me prej me e kam bashkë për tu me pa. Këthej vlerim qysh adin se i vogli apet. Lëshu vlerim edhe njerë. Tonë serios janë. A, grun, a fakt i gruz mesazhet që zas lugën me frek. Mire ka vlerimi. Jeton serios, që dhe më dhe ka dy djemë për më përshqim. Kështë e menon, Fadil, Këta këta kur t'janë po shem, kush e u shem, këtë në nëqim? Në rrëven. Kush jep me hongër? Na, javën e kalume, se për që ta unë se losha më më prejkë mejtë, se për mejtë jena mytë. Në fakt, unë e menoj, publiki jam i doshur që na si na mytë për mejtë, po ka pas pak edhe amoralitet, e kësi sena, për dinë tani ja kanë gjitë vongin që thojnë të naja ka gjitë atë fijen aty, edhe i ka thonë që ma ke kalu mejgjën e ti ka në kopër të kresi të shati. Sakis në lëllëbollit e ka do. Na e këna gjithë një material, dalimin e 3-4 mentaliteteve në ideal në internet që që të regon. Lëshu e blerim këshire që është mentaliteti njerëzve për të njëjtë në gjë. Në Austri. Marsch, du Piczku, Materinu. Hast haben Sie Usro? Oh mein Gott, mein Lieber. Sie werden angezeigt. Ich werde die Polizei unverzüglich in Kenntnis setzen. Guten Tag, ich möchte was melden. Ananasikin. Blerim, të regon t'i shkon edhe shqiptari. Hast haben Sie Usro? Mut të kishmo. Fat mut të kishmo shqiptari. Qërë be Gjermane, qërë që më ka? Gjermani tha që tash e hongre. A në cak zbaj. A, qërë. A, di që kam bën për shtypje të kjo video, Fatil? Që e gjunë jaknë në bari. Dhe më të pse bëhet lëm vetë, se a i kur hen në frënd, dhe më thonë a i mund edhe më të hi. Dhe më po
me rëndësi e ka jaknën mos më zhyt. Çfarë vish pak tregoj se unë si më thon, me të kaluar me të rënd sikur bodyguard edhe me të kaluar në specialisti luftrave marciale. Luftrat të afërta. Të afërta trup me trup, ju tregoj. A më ne kallxen atë. Publik i dashur, se s'ma la këto me kallxu, jeton. Lem të kallxoj edhe me diçka. Do me thonë me qatë jaknën, me pas të vesh, edhe me dita e kundërshtari, me një kapje kështu, të zën jakna jote. Në Turkja i meqëm, e hek jaknën e gjunë sa ja pengon. Ja, ideja është që e gjujtë në bare, mos në zhyt. Me së zhyt, du në shku të shka në autobus. Qa më lidh. Ha, shka të lidh. Sigur aja që i tregaj që ti da qaq shumë, tha luftum, një e dy e nga, tha veç kur ma ka fut, tha një unë i gogjëm. Gogjëm kreje. Ajo kone bukur. A ka mundësi banter baza me ditë në cilin minut jena se... Jemi në minutën e 12. 12, jetën? Pa. Po du me të më një pytje. Mu. Për shembull, kur ki problem me dhamin, apo? Pa. Ti, si i Prishtinës, Pa. po që bezom një djallë në Tetov ka problem me dhamin, ku shkon? Në kushte normale, ne ju rekomandojmë me shku të Korona Den në Prishtinë, ma konkretisht në Dardani të doktor Shefki Hoti, krejt që ka të bëj me protetik, me dham, me shëndetin oral, aty i gjeni edhe na besojmë se e kemi të dëshmuar që është njëni për doktorëve më të mirë në Prishtinë që me besoni s'keni për të dëshpru krejt çka ju mbetet juve me shku deri në Dardani, me lyp Korona Dent, aty merrni shërbime fantastike. Deri më kthem mu, faleminderit Korona Dent, jetën du me bëmë një pyetje, shka janë qëto? Ama, tash, përgjigjo kështu... Qëre, unë po të përgjigjna kështu, çka po shoh? Ama pak Këta mikroplan? Këto dyja, Shka po të asocoj? janë topa që po më gjasojnë Ok, në bole e ki fjallën? në bole. Ok. Se në qofë se e donë, kështu, në qofë se e donë, është Këto janë topa të bredhit, të cilat materialin në vazhdim, po pas marketingut, që ndroni me një shkurt, edhe do kthehemi, edhe do e spjegojmë që ka të bajnë bolet në misionin tonë. Do thonë, njeri me bole ka shpëtu... I ka shpëtu burgut, ama marketing edhe kthehemi. Publiki jam i dashur, do me thënë, në Republikën e Maqedonisë ka ndodhur një aksident trafiku, e ne që sonte, po dojna me shtjelu këtë temë për shtetin jeton dhe me shtetin, falë që dhe pak, më stap goja, se dy ty, Hajde, që të shqiptore këqyrë më të rajë. Provo. Jo, s'mu hapë. Që këtë një në pështyrë. Në më të shetë, hapë gojën edhe të jo. Okej, po dojna më pak serios, sepse tema publiki jam i dashur është shumë serios. Nëse ne në formën tonë e thojmë, në formën e satirës, në Maqedoni ka ndodhur një aksident i autobusit edhe besoj që materiali të cilë kanë përgatit gazetarët tonë është shpjegimi mirë, po du, sepse në gjuhën shqipe testikulos, mestikulos, këto termet jeton, që janë medicinale, nuk kuptohen sa folë sikur nave, vlade, bolet. Populli e merë vesh gjuhën të cilën ne komunikojmë çdo ditë. Po testikulus, për shembull, për dikon, zdo me thonë kur gjojsh. Test, nështë me Test me nëmbozitje. Hill, shu e blerim kështu në treshe, ta ndëgjoj në kronikin, pastaj ideja e për një spjegim. Gjykata e Gostivarit edhe njëherë ja ka shtyr fillimin e vuajtjes së dënimit me burg Durmish Belulit, pronarit të kompanisë Durmoturs, autobusit të cilit u aksidentua në vitin 2019, ku përpasoi humbën jetën 16 persona dhe 38 të tjerë u lënduan.
Beluli, i cili letrën e parë për të shkuar në burg e ka marrë para 6 muajsh, sipas vendimit të ri, vuajtjen e dënimit me 10 vjet burg duhet ta filloj pas 15 ditësh, respektivisht më 16 vjetor. Arsyeja sipas gjykatës së Gostivarit është identike sikur herën e kaluar, kur ka pasur ndërhyrje kirurgjikale për hernia, ndërsa sot gjithashtu ka pasur ndërhyrje kirurgjikale për hernia. Gjykatësi për zbatimin e sanksioneve personalisht e ka vizituar Belulin në spital. Për shkak të ndërhyrjes kirurgjikale, kishte kërkuar shtyrje të mbajtjes së dënimit edhe Remzim Iftari, përgjegjës i Durmëtursit, i cili për aksidentin u dënua gjithashtu me 10 vjet burg. Edhe ai para 6 muajsh është dashur të paraqitet në burg. Megjithatë, sikur Beluli, për shkaqe shëndetësore ka shtyr mbajtjen. Pas mbarimit të periudhës së rikuperimit, Miftari nuk është paraqitur në burg dhe tani më 1 javë ndodhet në Arati. Fotografia me të dhënat e tij personale gjendet në këndin e posaçëm të webfaqes së policisë, ku shpallen personat që kërkohen me flet arrest. Ndërkohë, pas 4 muaj shtyrjesh për arsye shëndetësore, nga 9 tetori është dërguar në mbajtje të dënimit me burg prej 5 vitesh, kontrollorit teknik Jane Babarovski. Për aksidentin tragjik, në burg janë shoferi Manuel Trifunovski, i cili mori dënimin më të lartë në këtë lëndë, 14 vjet burg. Prej 6 qershorit, në burgun e Idrizovës, ndodhen edhe udhëheqës si stacionit të kontrollit teknik Igor Gjorgjevski, i cili është dënuar me 7 vjet burg, por edhe kontrollorit teknik Goran Dukovski, i cili gjithashtu është dënuar me 7 vjet burg. Aksidenti i Llazkarcës ndodhi me 13 shkurt të vitit 2019, ku humbën jetën 16 persona dhe 38 të tjerë u lënduan. Sipas aktgjykimit, autobusi i aksidentuar ka qenë teknikisht i parregullt, ndërsa të gjithë të akuzuarit nuk i kanë respektuar detyrimet ligjore për sigurinë e udhëtarëve. Jeton, që me ta spjegoj. Domethënë, duhet me shku me vujt dënimin ata të cilët jenë gjyku dhe jenë dënu. Me emra, me mbi emra, i ndëgjunë dhe publiku jonë. E qojnë një dokument, hermia ose testikus, ose testikulus, është na i thojnë akila, ose probleme me bolet. Me bruhin. E tash në gomë me vëmendje ti dhe publiku jonë. Këta tjerë që s'kanë pas mundësi mi bolet e mi qua si vërtetime janë burg, i ndëgjove, do më shefi stacionit, shefi asaj, shefi kësaj. Do më pronari Durmëtursit edhe drejtori i kompanisë së Durmëtursit e ka qu një herë për me ik dënimit me burg, e ka qu edhe ai që ishte në flet arrest. Një vërtetim që ka broh dhe dhëtë me bëhë operacion. Po kura arë puna të majten, bolin e majt, ai doktori ka dhe vëllaj së këtëzaj dy, ata dy se... Për njënën dy qysh për ha. Për njënën për ha, ama dy asë me hangër foren. Së me hangër dy. E tash, pronari i Durmëtursit e ka pru dokumentin prej mjekut, normal që gjykata po thot që kemi shku edhe, kemi vizitu edhe, ka po operacionin e bruhit, here ban bolen e djath operacion, here ban bolen e majt. Dëmon, herë bolen e majt, herë e djathën. Ta ma një shërohet e majta, e ban djath, e kape djatha. Pa i shu që gjithë pas ka ma shumë? O, ta është vlerim, ose qaja ka mundësi, ose në këtë shtet, dikush me 2 bole shkat burg, njoni me 1 bole ik, njoni me 2 bole, me nërë me thonë krejt sistemin gjithë E bë bole. e ban bolot. Dhe ma e kemi pas të detyrushme me spjegu qëtë punë se termoterapia, mi pia, Po për ta është na do të me bo me pip. Bolen? Ja. Me pip. Ja, bolen se bona me pip, hiq. Hiq, se ne jemi live. Ti ka diti mifti. Po. Ti po di në të grahe. Dhe me thonë, a e kuptu të publik jemi dashur, nëse i ki bolet edhe din mi përdor bolet, mund është sistemin gjithësor me keq përdor. Baba, a i ka bole e bën. A e din për me që ta ishe shumë bole madhesh. I ka bole të 4 orë, përse ta Ama e që bën. emision këtë bole e bana.
Kejtë bola. Në falë, vades, dhe më të bletësu. Dhe më thonë, kur na nuk e kena prioritet me dalë edhe me bastardu fjallorin, po që temat e cilat neve në rrethojnë, pa dashje na shtin, ose na shtyjen, me folë për gjëra tilla, e që ju publiki dashur ju kërkojmë falje, por që temat shtyjen sepse përbes kanë edhe gjërat kur nuk thuhen tërësh ashtu qysh janë, edhe nuk kuptohen. Edhe nuk kuptohen, ama në gjykat janë të vlefshme. Ai thët po më dhemë, vëlla. Po. Po më dhemë e kom bë operacion, s'po du me arë në burg edhe 15 ditë më shnushet. Ta më të ju shnush, ja qënë tjetër, thët, e majtë të ashtë më shnushet. Dëmon, kur gjos jemi të thonë, jashtë asaj që e pat, e që ashtë e konfirmome, me vendim gjykatës, që shkruan aty. Jo, e shpjegove shumë mirë. Unë veç dashta me shpjegu punën e fjallorit. E fjallorit, që nuk dekontekstualizohemi për shkakun që s'po dojna me bastardu, por që s'ki qysh janë gjetë emnin që është... Ta është jeton, ti, për shemëll, sot ke ardhë prej Kosovës, apo? Pendrojnë atemen pak publik, i kemi marrë do temat të cilat janë të rëndësishme edhe jashtë kufive. Vinë gërbetqartë, vjen jetoni, vinë Kosovarë, vinë ata prej Shqipërisë, vlezit tonë, për Shevë, Medvedës, Beganos. Të ne kanë fillu një test, e kemi pas në emision, Safe City ose qyteti sigurt. Kamerat. Se përdo që kamerat? Kamerë. A thash si Shqipnisa? Po, shpa nevoja, kamerat, si me koni jugut, ashtë toski jugut atje. Kamerat, do kamerat që janë nalë, do më dhone kanë aftësin, në basta saj që unë e kom analizu, kom pyt, kom këshyrë, dikon dhe të 150 vetura dhe njerëz me një udhkryq, mrena sekundit, me i detektu, tabelat e skadume, kerin e paregjistrum, ti të dalë vijat bardha në telefon, edhe pse ende nuk ashtë aktiv a i dënim. Këto ditë jeton këtu a bësh shumë muhabet, sepse edhe punëtorëve të televizionit Alsat, edhe shokëve të mi, ju kanë arë ka 3-4 dënime, të cilat janë në fazë testimi. Dëma nuk je i detyru shumë e pagu, po i ka ardhë. Për shpejtësi, për të i kalim shpejtësisë, edhe për, sidomos të i kalim shpejtësisë, për futje në semaforin e kuq, mos bartjen e rrypit e kanë testu ende se nuk e dim në Evropa është me ligja, sa është me ligjë, mu më thanë që nuk është me ligjë dhe në gjitha komentet në përjetet tona sociale thanë që nuk është e detyrushme ka vetëm zona ku është e detyrushme rrypi, po ata përshka që të sigurisht vetë njerëzit duhet me vendosë rrypin. Se mund tjetë në gradë 7 zona, ashtu edhe lejo? Vetë, aja për ty, ti jem rena në vetura, po këtane, kryesisht ka të me sigurin tonë. Nuk e tjetërin përveç sigurin tonë personale. Kështu që unë dhe emisionin Breaking News, po ban një, si me thoni, spjegim edhe një lutje. Kujdesni ju, sidomos që s'jeni të jetu këtu në Republikën e Maqedonisë së Veriut, dhe ju gurbetqarë, sepse ka shumë interesant. Po dojnë me shty pak këtë punën e dënimeve, po nëse je me tabelat huja jeton ti të ardhë edhe dënohësh, në dalje nuk ka të drejt me ta lyp dënimin. Ka të drejt apo nuk? Nuk ka të drejt. Po në tentimin tënë të arshëm për të fut, dhe ti se ke pagu dënimin që është dash me ta pagu se ta jep polici, dënimin ose shkeljen që e ke banë në kamerë, ti ma nuk mund është me hinë Maqedoni pa hinja tje me pagu dhe jam mja dëshmo. Kështu që kohën të cilën ne e kemi diskutu këto 2-3 emisione, edhe po i them edhe Izet me gjitit, Izet kryetar, a i nën kalimi aty, edhe a i kalimi ilegal, kam i marrë në qafë njerëzit deri momentin kur fillon Safe City me që dënime. Sepse ajo e llogarit që aty është kalim ilegal.
Dhe vetëm të ajo mbikalimi dhe nënkalimi ilegal ti kemi pas dikun 10.000 dënime mrena ditës. Se edhe komësor të fotografon, Komësort, këte i kalu pa vijat bardha, ta gjenë ftyrën, ta gjenë numrin e telefonit, letër e ftimin, ta qënë direkt SMS-in, në SMS e shtyp, e shesh ka ke bon. Pak mësë me koni knash, del edhe videoja, del edhe fotografia, dhe ma shumë smart. Kështu që kujdes në Shkup kër të vozitni, prime janë strikt, pak janë tash për lëshu o blerim pak kamerat, lëshu që të materialin e kolegut tona, kolegës që ta sqarojmë pak për publikun. Autoritetet po mendojnë nëse duhet të zgjatet periudha e testimit të sistemit Safe City. Ministri i Brendshëm Toshkovski nuk e përjashton mundësinë që të prolongohet data e shqiptimit të gjobave, edhe në vend të 1 janarit, qytetarët të fillojnë të paguajnë gjobat për shkelje nga data 1 shkurt. Po ashtu nuk përjashtohet as mundësia e lëvizjes së kufirit të tolerancës. Mund të ketë tolerim deri në 10% nga shpejtësia e lejuar, por kjo do të vendoset më tej. Ndoshta qytetarët do të vlerësojnë se ka nevojë për 1 muaj plus për adoptim. Ndoshta do të vazhdojmë me 1 muaj plus. Ka shembuj në Europë ku nuk ka asnjë tolerancë, siç është Zvicra, Belgjika dhe disa vende të tjera, por ka shembuj në Europë ku ka të lejuar tolerancë në 10% nga shpejtësia fillestare që paraqet shkelje. Këtë do ta mendojmë në periudhën e ardhshme dhe do të shohim si do të implementojmë. Toshkovski pajtohet se sistemi Safe City nuk është ideal, se gjatë këtyre 24 orëve janë konstatuar mos përputhje të dhënave faktike të proces verbalit me identitetin e atij që e ka pranuar porosin, edhe po punohet për përmirësime në këtë drejtim. Faza e parë përfshin Shkupin, Kumanovën dhe Tetovën, si dhe korridoret 8 dhe 10. Por për momentin, për shkak të problemeve teknike, sistemi në korridoret 8 dhe 10 nuk funksionon, por pritet të rregullohet brenda 2 javësh. Toshkovski tha se qëllimi është zgjerimi në të gjithë territorin e shtetit, po ashtu po analizohet edhe mungesa e shenjave në komunikacion. Toshkovski u zotua se prioritet do t'u jepet vendosjes në përpikat ku ka kamera, ndërsa tha se në të ardhmen do të analizohen thellësisht çdo shenjë vendosur në vend. Në të ardhmen do të bëjmë analizë të thellë. Një ani prej fotografive edhe videove që i ka shku me 220 orë në qytet. Për mu, personalisht, publik, jemi dashur, është gjëja më e bukur që i ka bërë shteti. Normal, duhet me i rregullu anomalit. Teknikalitetet janë në të fazën Ditën e parë jeton, informacion kogja zyrtar, afërsisht 2000 vetura i ka zbulu të paregjistruara, të cilat kanë qenë në qarkullim. Mos harro, 2000 vetura të paregjistruara në midis qytetit, dhe ti i regjistruar, i krejt në rregull dhe vjen të mshon, s'ki që shmo marrë vesh, vjen ditë e kacafytja, së në merësh vesh se ke regjistrejt, a i s'ka me të pagua, dhe ka dalë me vlaku po këshyrë ti, sepse nëse ti me sigurim, me sigurim, e nëzirë lapsit, merësh vesh. Më do a bo një pyetje. Ban më një pyetje. Kujdes. Pyetja është kjo. Ba në frimin veç. Kujdes. Kujdes. Në marrëdhëninë e veriut ka pas ndryshim të establishmentit. Jenë kanë establishmenti, ja ndru politika, ndru qeveria, kuptimin jenë ndru njerëz në qeveri, se qeveria është që të. Edhe, për këtë këta muaj që kemi pas ndrym të pushtetit, ty personalisht si familjar, atë ka ndryshu cilësia e jetës në këtë qeverisje. A je ka jeton ma mirë, a ke jetu ma mirë, a je ma i sigurt, të lutem se këtë pyetje nuk ta kumbona e herë. Një kënd vështrim nga këndi juaj i Fadilit, jo i Kimit. Ne kemi problem sepse ne shteti ekziston prej 47, 5, 6, 7. Kur a formu vlerimi si brëstita e ka ba? Kur është pavarësur, kur vite 90 është pavarësur? Në 92-shin? Pa. Tregom ti mu, tashun, për mënona me dëna përgjigje, për baj kështu pak me dhe me pytje.
cili, po edhe unë, jëmë dalë edhe kom bo letrën, edhe jëmë shku në shembull në krejt tubimet partijake, edhe kom marrë programin. Ne veç mja marrë e lirë shaqirin me vlla, aty në për tubime. Prit ta shtregoj, prit se po të përgjigjë në pyetje. Te ne, partitë politike s'kanë program politik. Unë nuk e dija jam të jetu ma mira më keq, unë e veç e dini diçka që fart shtrejta. Po që ka është be vla? Nga, keqa jeton. Mja marrë i lirë shaqirin. Keqa jeton, nuk ka problemi të që jetu ma mirë, a ma keq, vla. Ama shka ka lidhje këtu politika? Ku shka ka lidhje politika? Politika, një 3 javë dit i ka në zarë, dit i merë votat. Si ti merë votat politika? Qarë detyre ka me mu baja, është ka më farë lidhje ka me qytetarin? A e kena thonë nave këta? Po, mirë, do më thonë, ty nuk të ka ndryshu në aspektin pozitiv cilësia je. Jo, më qarë është ma negativ, edhe me se cilin qeveri, sarë ndrojt qeveria, se na i hubim një 7-8 milion për zgjedhja, të do të kushtë të mi pagu. Do më thonë, vëqë keqë ma keqë. Me keqë ma keqë, për ditë. Keqë ma keqë. Nuk jemi të folë për politika, as për parti politike. Veç ato arë keqë ma keqë. Në Marinia është të ikë, sepse s'ka perspektivë. Po kjo son rregull, kur gjon hyjt son rregull. Son rregull veri. Ja, ja shtina lapsin, shtina safesit që e livdova. Po. Veç ditën e parë, me pas pagu në qëto dënime, jenë ka 6.3 milion euro. Lagarit 30 dit, që pridan culak na. E shduf me shit. Me shit kjerën, me mbulu... Dënimet që i ke ba pinë që ajer ditë e Elsati. Edhe para në qofë se të ka dalë registrimi, me shit kjerën, me mbulu dënimet, tani për registrim me hi kredi. Një ju të kredi. Me së reklama se ta i baj bip. Të nas ka lotaria, si se në ma. Okej. Do më thonë, si pas Fadilit, Cilësia jetë. me lërë të flasë. Jo, se la se ke folë shumë. Ta shumë në pita baj A ke një... pa dalimin Kosovë dhe Shqipni? A ke pa? Unë e ku pa dalimin. A bën me fol, a bën me fol Shqipni, me lërë të flasë. Unë a bën të bëj një pyetje tash unë se ti më bën pyetje, unë po do më bën pyetje. Zgjedhjet komunale merren me problemet komunale, apo? Po. Ndrohet kryetari i komunës, edhe bjen me një program, të cilin unë nuk e di, a ka program kryetari i komunës time, ku jetë ajone, se kom pa programin ala dhe do premtime që i kanë bosqan të nisë më realizu, na, jetën, na, mi, ui, që dhujna. Po mirë, më se tjerë dilën Jo, temë, krejt gjuhë. po shku në bën 50 minuta, Po valla. shka dhe televizioni jama me 10 minat jashti, dhe moj 4 orë emisionin. Ne, jetën, si ti fshin fletat edhe ta hekë bërlogin e në regull. Fadil, me lëshat të cila kamerë jam, të Që treshë. t'jeve jep një graplan, jep një graplan, se marraj për graplan. Na jemi dëshmitar okular pa dashme të tjerë. Që 2 pretendentët për kryetarët e Qajirit, që kanë qenë zgjedhjet e punët lokale, ka qenë Bujar Osmani dhe Izet Megjidi. Tani me Kanë kryetar. S'ka sabër. Tani me kryetar, vish plëtsova. Po ka dalë se jem në vardën e... Po ku të presën e dhe vedi, me nuk në regull dhe loke. Dhe njeri nga këta 2, që është Izet Megjidi, është zgjedh kryetar me votën e qytetarëve. Në reklamat e tyne kanë sjell 2 arkitekt të njohur ndërkombëtar. Njëri ishte nga Turqia që me gjasë kishte kryetari aktual, dhe tjetri ishte nga Spanja ose nga Portugalia, mos më kapni për llafi. Dhe ata e kanë paraqit një projekt për rrugën, si quhet rruga, Jo, ata që të ndihmove që një vjetë i ka një qarshis. Tash, bish pak. Na, për çdo javë, unë e marrë obligim. Deri sot jem këtë emision, dhe deri sa të fillon puna në rrugën para prakisht që falëm, kem për t'ja u rikujtu e për t'ja majt vathën në vesh që thojnë Shqipni, sepse aja do të bëhet. Kemi mi nëzirë, Fadili ka për të nëzirë materialet, edhe me po atë video ku vjen aja arkitekti, na kemi me e rikujtu gjitha emision. Aja luna pak të kërqik, me dzera. Pa. Lëri minë ato e lukit lujë. Që të më graplam lëri më dërshë?
këtë lojën. E pse kështë zbota e puna? Jo të Ruis të Bajdan. Okej. Publik i dashur, masi po ecë emisioni me vlerimi më tha i 35 emision na pika përcejna ke 35 minutë. Minuti 35 emision, 35 minutë në këtë emision. Faleminderit koleg për sqarimin, po je i koncentruar. Më pëlqen mprehja, jetuni ka ndëgjimin e mpret. A ishte Po, ishte shumë e bukur, shumë. po. Jeton, na Mpretësi veshore. Na pishojna tonë, pishojna gjysonin tonë, pishojna bolët, pishojna ato, pishojna... Për mënej, i pishojna për në kutimin, po risqarojmë. Po i kritikojmë në... Që gjumën në përkove thëjnë, shumë e kështë sho. Po, shumë e shumë. A bëdi t'i kërkun nonën s'ja ke përmena, i thëtë shumë e kështë sho. Po, qashtu nëzërët nga konteksti? E Mogherini? E Mogherini, moga jo në dashtën. E dashura Po s'kishte qenë një hajnesh. Një lopo. Me gjitha të, ne nuk kemi vendim gjyqësor dhe aja fillimisht vetëm se i është ngritur aktakuza, por një gjeti një sigurt, që ku djegët zjem, hi një jetë. Edhe tym ka. Edhe tym ka, te zjem mog, Shohë Mogherinin e këshin e kanë liru, por me gjitha të, arrestohet ish përfaqësuesja e BE-s Fredrike Mogherini. Moga jonë, që unë i referoam në... Se e kisi shoqë, ha? Moga neve në Kosovë, sidomos, shumë nga ka qortu qysh nuk dohet me vjedhe që dorën zemër është vjedhe. Nuk na para E që vjedhe të dhane edhe knej, gjithëndej. E tash, që vjen një hajnesh, më na kalëzu neve që i zba me vjedhe, te zja më kur halal më s'këft, më s'hangsh me lumë të kotët. Me kryeministrin tonë, ko që i ka pas raportet, lësha në kështë në tresh, blerim, në tresh. Që? Ko Gjamiri ka pas raportet të për qafaj. Me cilën kryeminister? Një kryeminister e kiti. Zajeven. Një kryeminister më rekitit Shqipnis qysh Zajeven, kur ta? Më falë, po na jemi në Republikën e Mazonisë. Unë thash, me kryeministrin... Me kryeminister Shqipnis. Që ko Gjamiri ka pas pont. Mogi dorën në porët dërzhavës. Ty e qitë në zollë atje? Shqyqyr që s'kanë mogje këta. Qështë duhet aja mos ja përmenem nga më qëka të thamën, mos bënë qëka të bëjën? Sikur flat sene. Po. Mogi, kur të vishme nga mësana prej me kam se seriosisht ne jemi... Mësana që me vjedhe mirë, ju me në nëzamë. Jo, ne jemi... E pas kanë zonë edhe këto. E kanë zonë edhe këto. Ne e kemi diskutu me jetonin edhe kur pim kafe diskutojmë për ato reklamat e Këforit që i lëshojnë nëse ju ka ra me shku në Kosovë, ju lëshojnë të radio Këfori, i lëshojnë do reklama filani me fistekin një sërbë dhe një shqiptar dalin dhe lozin futbal së bashku. Ata u rritën dhe tani janë policë të Kosovës. Policia e Kosovës është për të ruajtur rendin dhe ato. Adja bëshë jeton, jeton shako nevoj bët 400 vjetë që të reklame, ma bani Fadil nga veç pak. Na jena popull që duhet me nej përserit. Veç edhe me nej përserit, mos vjedhni, mos vani, të ne qaj mësusi me dal hajnë, ka që të shprona. Këtu e më faktët. Krejt tjerat, janë gjona që thuhen për momentin, por që janë pa bazët, pa qëndrushme. Ma e presëm, Po. kësmet. Se di na qka të spretëm, krejt e pretëm, pa getë që këna me pritë dhe ditë në Na e gjamëri. pritën edhe një punë me spjegu jetën, që shqithoj në Kosovë uprava Zajavni Prihodi? Atë të këja. Drejtoria për të ardhurat publike ATK, na i thëjna këtu DAP. DAP na ATK. Drejtoria na i thëjna uprava Zajavni Prihodi, se momentin kur thot uprava, neve veç na shkon kështu një varë tërqethme. Vish drejtohet? Po, se uprava, për ditë. Uprava. Uprava Zajavni Prihodi tash jeton e ka këthy tatimin e pareve që i ke fitu për shemëll jashta rrugës dhe jashta institucioneve të cilat e paguajnë tatimin për ty. Për shemëll, ti je artist dhe je udhëheqës i emisionit, punon në televizion. Edhe unë du me të angazhu një projekt jashtë kësaj pune.
Kur ta pagujen e ty ata që merre me vesh, ta paguj edhe tatimin. E asaj vlerë. Dhe është dikun lëviz varësisht çfarë profesioni, po prej 7 deri në 11 ka dhe 14%. Në rregull? Po. Çka ka ndodhur? Ligji ka qenë aktiv që 4-5 vjet në qeverisjen LSDM edhe BDI. Po ata kanë thonë me marrëveshje që në të mëne lejve njerëz ka pak dhe të punojnë zeze apo ditë të marrin parë. Tash që ka ndodhur jeton? Tatimin që më ia shpjegoj publikut ton, tatimin e pareve, se edhe këto ditë bën një sikur për kerët edhe për kamerat edhe ke puna tatimit, do e shohim edhe materialin. Tatimin të cilën i ke marrë parët, për shembull, ke fitu pi koncertit, ke fitu pi diçkafit edhe është pagu përmes bankës, po ai punëdhënës që s'ti ka pagu ty 40. S'ti ka pagu ty, ti tash ki më kthy 5 vjet mi pagu. E kur të kthehesh 5 vjet ka dikush që ko gjashëm angull. Blerim. Që e bën Shqipun. Na nuk pëlqojna materialin sepse kemi pas masi jemi të minuta e 40, po tatimin, mos harroni se e kam përcjell këtë zhvillim, nëse të dërgon vllau pare në Western Union, sepse Western Union edhe të gjitha këto janë mekanizma të ATK-s ose o prava za javni prihodi i kanë informacionet, ti duhet të shkojsh, ta lajmërojsh ato në fund të vitit, ose qysha një herë në 6 muaj, se se di ende, se kanë caktuar në fund vitit, edhe thu që më kanë ndihmu familja, nëse është mbi emri i njëjtë, që lidhet. Lirohesh shpitatimit, sepse është ndihmë familjare. Po nëse kem kënu një koncert, për shembull, edhe i ke marrë 15.000 euro, ti ka qitaj aty, edhe ai e ka emrin Bilal Fisteki, dhe ki mu tatu dhe kimi dha paret për si këngëtar sa të kapa të vlera. Emisioni po e shpejt, koha po e shpejt, jeta po e shpejt. Ne jemi në minutën e 41, emisioni 93, me të zogjonin, jetan, derisa nasu një ikim tatimit, e tatimin në njek neve, Ronaldo i kishtë në gol robotit. A Lëshohë Ronaldo të i dha gol robotit? Ama, ko gja mesar. Better than Diogo. Do më me inteligencë artificiale jetën e kanë bërë. Do më ja lexon lëvizjet e trupit për tjeri. Po për që, shife. Do më thonë, veç logaritme, qarë sistemi i sofistikum, i leximit jetëm të real time të trupit dhe shpejtësisë së lëvizjes për mja mbrojt Ronaldos gollën. Apo? Ka tentu me mashtru, me gjuhanash. A pet jam mbron. Shife tash. A bar? Tash ja ban jeton një trik, nuk i tregon me trup. Nuk i tregon me trup, nuk ja jep ndjenjen ka po do të më shku dhe roboti s'monet me lexu. Dhe ja jopëm një goll inteligencës artificiale. Këtë dalja kana nisë mja moronën. Po, jem të është ti në qësh. Jem qetash. Shive, qëra komën? Tjetër kaja ka bo, s'di qësh me ta spjegu, tjetër kaj ka desht mi thonë, që, hop. Së në mbrojti. Pas sa shtë nësan? Sashtë. Sa shtë nësan? Ik mare robot, mare pis. Robot pisi e mur gullën. Pis robot. Jetan, shka me nën për modën ti? Për modën? Modën, kështu në përgjithsi modën. Ullojë në vesh në mësmenirët. Kemi mësmenirët. A je i martun? A ki të dashër? A ki fmi? Une jam i martun, fmi kam. Inshallah zotit. Po, inshallah me tonë. Se legër kanë parit. Lëshon e plakun shka thot për modën e sodit të qikave edhe shkojnë me marketingun e dytë. Ljo pa ljo pe ka bishën e mdo vetën këtu i ha drejqit të cilët do në cëllar me marësip të hongë të drejqit me bobe me nonë. Rëplon pej tu shko në Amerike, kur të vje stacioni në ole zhrypa të, edhe këtu, dhe në po të ku në stanit. S'po merë kelkush, po s'merë kërkush jo. Do të me mojt vetën, me rujt vetën, me vesh vetën, me mshirë gojnë, mos me furë qka, mos më posë këtë gjopë. Me kesh hovë këtë gjopë na i. Anjeja. Se marë se që po veshin fenë më të unë, që po dolin gjote. Më pusi me thonë të marë të më e vetën. A i dhe marë pe bobe dhe pe naune, se dhe mu pe asi. Pe vladre pe.
Kemi marrua, hiq. Po do të mirë me mojt vetën, me mojt trupin tonë, veshën, mathen, fjallën, për njëna ja. Mos me kesh halku me ty. Marketing, jetën, e që kesh të thonë, femën aki, femën aki, femën jetën, shkoj marketing lërë. Jeton që keshtë të thonë. Pa. Atë këtojt jeton të qysh televizorat i në kanë të mlaj këtë nërë, Pa. e na i këna pas për shamëll barkën e vogël. Dhe shohë blerim, s'ka lidhe që jam që unë kam, në shohë t'jam lëna publikut pak t'jam të rikujtojna. Publik i dashur, popull i dashur, shikus të nderuar, këj ishte emisioni i 93, me mu dhe jeton Zogjanin, kjo është në për vite që shenë të hollu televizorat, që shenë trash njerëzit. Do më da nëse nuk jeni për para televizorit, neve na gjanin në të gjitha rjetët sociale. Jeton qu, bolma. Na qëti rjetët sociale blerim, se live... Po, mos harane me vizitu... Po. Dhe faqen e jeton, televizionit hajde. dhe të gjitha natën e mirë. A, po ti që e benaj para kamerës? Jo, unë e kryta që ka që ke personte. Natën e mirë.